ajo që do të ndiqni tani do të jetë një intervistë me një interes specifik. Shpesh kam qëndrime që personalitete dhe protagonistë të dimensioneve ndryshme që kryqëzohen me politikën, sepse Top Story është politik dhe thelbësisht politik, të japë, le të themi, dritën e avantazheve të tyre më të mëdha. Kam sonte një personazh i cili është specifik në disa kryqëzime të jetës tij, por edhe për atë që përfaqëson. Ndodhet në Shqipëri, guvernatori i distriktit Kosovës dhe Shqipërisë, është një emërtim i cili juve ju duket i madh, besoj, ashtu më zhdukur dhe mua kur e kam ftuar si protagonist të kësaj interviste, të një organizate ndërkombëtare e cila ka mbi 1.4 milion anëtar, që quhet Rotary International, e cila për habin time të parën në Shqipëri ekziston që nga viti 1992. Dhe po të shikoni si do ta shikoni, disa mbulime të regjistë që do të na jap pas pak se si është pritur kjo organizatë internacionale ndërkombëtare në rinas në atë kohë, do të habiteni se çfarë përmase potence ka pasur. Për mua mbetet e habitshme si organizatë dhe thënë kjo është kompliment apo dhe një pikë çuditse për një organizatë le të themi vullnetarësh, profesionistësh, inxhinierësh, mjekësh, avokatësh, e cila është kaq ndërkombëtare dhe që drejtohet në një mënyrë shumë interesante sa i përket mënyrës se sa si impakton në vende të ndryshme. Ka një presidente që tashmë është zgjedhur grua nga Kanadaja dhe mënyra se si e ka vijuar le të themi rrugtimin e saj global është një nga gjërat që unë do ta pyes për transparencë absolute personazhin që sot un kam në studio, që është Radu Popescu. Mirëmbrëma, mirë se erdhët dhe është kënaqësi që ju kam në studio. Thank you for inviting me here. Faleminderit që më keni ftuar. Ju keni kryer një konferencë për cilën do të flasim ose jo, kjo ka pak rëndësi se në konferencë ju do t'i thoni publikut gjëra të tjera, po këtu edhe i keni thënë gjëra të tjera, po këtu ne do duam të bëjmë një profil absolut tuaj, çfarë do thotë distrikti Kosovë-Shqipëri, pse është një risi dhe çfarë është në të vetvete Rotary International, si financohet, si ka mundësi që ndodhet që 92-shin në Shqipëri dhe cila është, le të themi, misioni dhe cili është qëllimi i Rotary International dhe si ka mundësi që një inxhinier si ju nga Bukureshti, nga Rumania, angazhohet në këtë nivel, le të themi, gati full time, të plot për të qenë një misionar i një organizate të tillë të rëndësishme që po të më ndihmoj regjia, unë dua që në websajtin e organizatës të shihet që ka fonde të cilat janë të rëndësishme për vende si këto të Ballkanit dhe po të shkoni më pas në websajtin e kësaj organizate ju do të shikoni që ka 1.4 milion anëtar dhe rreth 333 milion fonde në projekte të qëndrueshme në shërbime për komunitetin dhe misioni juaj është shumë interesant. Çfarë ju sjell në Shqipëri si fillim? Cili është misioni juaj në Shqipëri? So once again thank you for inviting. Edhe një herë faleminderit që më keni ftuar. Because on this occasion sepse me këtë rast un tell you what happened in the last weekend. Do t'ju tregoj si çfarë ka ndodhur javën e fundit në Durrës dhe si si mbërrita këtu. In 1st of July 2021. Në një korik 2021 u caktova si përfaqësues i Rotary International President për klubet Rotary në Shqipëri dhe Kosovë, klube që nuk i përkisin asnjë distrikti. It was a big challenge for me. Ishte sfidë madhe për mua. Në Rumani dhe në Republikën e Moldovës në distriktin 241 isha guvernator dhe pastaj të mësoja cilat janë lidhje tradicionale me Rumaninë dhe Shqipërinë, atëherë thash pse jo, pse mos ta bëja. Ishte sfidë për mua. I organize a meeting organizova një takim me drejtuesit lokal që njihen atë moment me presidentet e klubeve dhe i pyeta. Dëgjoni, duhet të zgjidh këtë çështje. Për të sjell klubet Rotary në Shqipëri dhe Kosovë në një botë normale, për t'i vendosur në një distrikt. Dua të di cili është vendimi juaj.
mund t'i shkri klubet në distriktet ekzistuese në zonë ose të ndërtoj një distrikt. Flisim për ato që kishit ekzistente që nga 92-shi në Shqipëri dhe në Kosovë, në cilin vit? In that moment there were only 400. Në atë moment ishin vetëm 460 në 26 klube në Kosovë dhe Shqipëri. And in order to dhe në mënyrë që të arrinim statusin e distriktit, na duheshin 1100 të tilla, do me thënë më shumë se dy fishi. Ne ishim e fat sepse presidenti i Rotarit, Sheka Mehta, i cili vizitoi në janar 2022-shin Shqipërinë dhe Kosovën, was a brilliant. Ishte i mrekullueshëm. And he told us. Ai na tha, will you be during my mandate 1100? Gjatë mandatit tim 1000 I think we were 100. A do të jenë kaq të tilla? Atëherë unë i thash, po, do ta bëj. Less than 6 months. Në më pak se 6 muaj, Rotarianët nga Kosova dhe Shqipëria ja dolën të rrisnin numrin e anëtarëve nga 460 në 1140 anëtarë. Ishte e pabesueshme. Konventa e Rotarit në Houston në 2022-shin, për herë të parë në jetën time, pash Kosovën dhe Shqipërinë në dy vendet e para. Në botë, ishte diçka e pabesueshme për ju dhe do doja të falenderoja Rotarianët nga vendet tuaja. Unë bëra punën time duke ju ndihmuar, por punën më të madhe e bët ju. Puna është bërë nga Rotarianët këtu. Ju qartësoni numrin e anëtarëve nga 460 në 1100 pjesëmarrës dhe mënyrën se si ju zhvilloni, le të themi, hapat tuaj në zgjerimin Kosovë-Shqipëri apo kudo tjetër që keni mision, unë vjoj të kem pyetje dhe them, çfarë përfaqëson Rotary International? Çfarë është kjo organizatë kaq e fuqishme me fonde të tilla, nga vjen, si ekziston, si ka mundësi një OJQ e këtij niveli? Që është e rëndësishme e shoh sepse presidenti i Rotary International takohet me presidentin e Republikës në atë kohë. Yes. Është e qartë që ka pesh. Çfarë përfaqëson? As you said, we are the largest non-governmental. Ne jemi një organizatë e madhe me përfaqësues të përhershëm në Kombet e Bashkuara. Kemi kontribuar shumë. Pra jeni përforcues të Kombeve të Bashkuara. Okay, sorry. Jeni përforcues të Kombeve të Bashkuara. You are a supporter of United Nations. Yes. Okay. Yes. Yes, që të qartësohet për publikun. The Nation League was created with the support of the Rotarians. Ajo u krijua me mbështetjen e National Rotary në Evropë. Ju përmeni disa karakteristika të rotarëve, profesionistët, standardi etik, dhe e treta është shërbimi ndaj komunitetit. Por, gjithashtu, duat ju them se organizata jonë është dedikuar ndaj paqes, për krimin e mirëkuptimin ndërmjet njerëzve dhe është një nga organizatat më të hapura për diversitet, barazi dhe si një organizatë ndërkombëtare ndërmjet inxhinierësh, ndërmjet Rotar Act dhe më shumë se 13 vjet, ne po ofrojmë një mundësi për gjeneratat e reja që të jetë dedikuar për punën vullnetare, të dedikohet për vlerat reale të shoqërisë. More than this, we are civil society. Dhe më te përse kaq, i përkasim shoqërisë civile. Political. We do not make politics. Ne nuk bëjmë politikë. Në mbulimin që do të mjap regjia dhe ju ndaluat tek pjesa politike, në atë kohë mos gabojmë unë, një
komponent i rëndësishëm i më vonshëm i Partisë Demokratike, që është Pjetër Arpnori, merr pjesë në formësimin apo në ceremoninë e themelimit të Rotary Club Tirana 1992, dhe i regjia të na e lërë përsëri këtë mbulim. Nëse do të mundemi ne, këto janë pamje ekskluzive që nuk janë shfaqur ndonjëherë në media dhe për publikun e gjerë. Në një moment caktuar, kur kamera merë të gjithë pamjen e pritjes presidentit, mos gaboj atëherë, të Rotary International 92-shin, shikohet që pjesëmarrja e pritjes në Rinas ka qënë e një niveli të lartë të personazheve, pavarësisht se këtu tashmë unë nuk dua t'i nominoj për shkak të një lloj konfidence që ka kjo video, dhe arsyeja e konfidencës sigurisht mbetet me ju në një farë mënyre, po krijon edhe një përshtypje sikur Rotary ka një lloj masonerie në fakt. Ka një lloj masonerie, sepse në kjo lloj organizate, kaq shikoni çfarë në 92-shin ka qenë shumë e vështirë, kishe mund të ishte një president i një vendi tjetër, si Italia, si Franca, që të kishte një delegacion të kësaj të kësaj përmase në një vend i cili sapo kishte hapur dyert për perëndimin, dhe shumë i vogël, shumë i panjohur për botën perëndimore, sidomos për Rotaryn. Dhe këtu ka diçka që sado që unë përpiqem të jem shumë pozitive dhe optimiste, lexohet që ka të bëjë me një lloj, le të themi, thonë se e themun në mënyrë metaforike, një lloj masonerie. Dhe po të shikosh atë shifrën 330 milion dollar, kupton që kjo ka potencë, pavarësisht se ju doni ta hiqni her pas here theksin politik, ka një potencë vendimarrje, le të themi kështu, si organizatë ndërkombëtare, dhe bashkuar me Kombet e Bashkuara, patjetër që kuptohet për mua tashmë që është një peshë tjetër, një natyrë tjetër të peshës. Po t'ju bëj disa pyetje konkrete. Shqipëria dhe Kosova, çfarë mbështetje përveç se mundësia që rinia të punojë vullnetarisht në një organizatë ndërkombëtare, që fitimi është puna, eksperjenca, rekomandimi se punon në një organizatë ndërkombëtare. Kjo është për rinin për t'u angazhuar. Çfarë fiton distrikti Kosovë-Shqipëri nga pikpamja monetare, financiare, dhe çfarë lloj shtyse jepni ju në vendimarrjen Kosovë-Shqipëri si një distrikt i përbashkët, sepse kur themi sot distrikti përbashkët Kosovë-Shqipëri, në një mënyrë apo një tjetër jemi duke thënë për një shkrirje, le të themi, dy hapësirash, në cilat Bashkimi Evropian po bën gjithçka, të thotë që shiko, Kosova është diçka tjetër, Shqipëria është diçka tjetër, janë dy vende, dy republika të ndryshme. Mënyra në cilën ju e konsideroni hapësira shqiptare, pra një e njëjti distrikt, ka diçka e cila patjetër që çon tek një qasje politike, jo vetëm thjeshtësisht misionare dhe vullnetare. Yeah. You are right and keni të drejt. I saw also this opinion pash edhe këto mendime në gjithë Shqipërinë dhe Kosovë. Por duhet t'ju them diçka. Rotary e ka njohur Kosovën që nga fillimi. And supported the clubs dhe i ka mbështetur klubet në Kosovë. Por, duhet t'ju them, se në këtë moment, edhe nga Rotary International, ju jeni si distrikti im 22-41 në Republikën e Moldovës, dhe ju e dini që Moldavia ka qenë pjesë Rumanis në 1920-ën. Kjo ide e Shqipërisë së Madhe, belongs to the politicians. I përket politikës. For us, për ne, all of us, all of the people, për të gjithë njerëzit, është e njëjtë. Rotary is covering the whole world. Rotary mbulon gjithë botën. Në mënyra si e mbulon tani. I beg your pardon. Okay. Pra, ju mbuloni gjithë botën, por mënyra taktika në të cilën mbuloni dhe bashkoni Kosovë me Shqipëri, ka diçka, ka një arsye që i bashkoni. Një distrikt. You know something, when I made my report to Rotary International to accept the creation of this district, kur mora përsipër krijimin e këtij distrikti, I had to tell them which are the characteristics of the Balkans. Për karakteristikat e Balkanit. And in this way, në këtë mënyrë, to make them to understand, për t'i bërë ata që të kuptojnë, only a district, se një distrikt vetëm ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës do të funksiononte.
merge. Nuk mund të shkrim këto dy vende me vendet për rreth. Duhet i njohim ashtu si që janë, por për momentin, po i njohim në këtë distrikt. Vetëm këto dy shtete. Edhe pse shumica, ju e dini, ka një janë shqiptarë. Nga nga tjetër, se ju thatë qka, kam filluar të kuptojnë disa fjallë shqipë. What is doing Romania, or as a Romanian, unë si Rumun, për Kosovën, kam caktuar kryetari e komitetit ndër shteteve të Kosovës dhe Rumanisë. Po fillojmë të bëjmë edukim kulturor, shkëmbim ndër mjetërinjve, për të provuar se është një shtetë të cilin duhet të njohim. Por, duhet të provojmë që marrëdhëniet normale janë më të larta se sa disa çështje politike. There is not any link between Rotary. Nuk ka asnjë lidhje ndërmjet Rotary dhe masonerisë. Ne jemi një organizatë e lirë. Disa njerëz thonë se Rotaria bën pjesë e masonerisë, por mund t'ju them se Rotary International, themeluesi, i ka shkruar që një guvernator në Rumani, që ai nuk ka qenë mason, edhe pse nuk ka asnjë lidhje ndërmjet. Po ndërkohë që ju thonin që edhe dikush tjetër ju ka thonë, disa të tjerë e kanë menduar këtë, do të thotë që logjika jonë normale për ta perceptuar edhe si një lloj seleksioni Rotary, masonerie, e thash dhe njerë metaforike në fakt, por ta kryon këtë përshtypje në një mënyra po një tjetër. Tani, e kalojmë këtë element, se ndoshta ju pyes prapë për këtën që ofse do të kemi ko, po pyetja është, ka një Rotary në Serbi, në Bosnjë-Hercegovinë? Yes, there is Rotary. Po, ka Rotary. There is a district... Serbia-Montenegro. Është distrikti Serbi-Malisi. Bosnia is linked with the district in Austria. Bosnia është e lidhur me distriktin në Austri. Kroatia is independent. Kroatia është e pavarur. Northern Macedonia is in the same district with Slovenia. I përket njëti distrikt me Slovenin. Greece used to be... Grecia ka qenë. Used to be two. Districts, but now it's only one. Pjesë e dytë distrikteve për tani është një, Bulgaria është një distrikt. Kjo është zona, thjesht më lejoni, duhet të di mendimin tuaj. Në cilin nga këto distrikte mund të përfshi Shqipërinë dhe Kosovën? Arsyeja pse u angacmova dhe thash, a ka një Rotary në Serbi dhe në Bosnjë-Hercegovinë, është se sigurisht unë e konceptova që juve, duke e menduar më gjërë se sa thjeshtësisht si organizatë vullnetare, nuk keni bashkuar me qëllim Serbinë me Bosnjënë për shëmbull, po keni bashkuar Serbinë me Malinezi. E keni lënë këtë me Slovenin, apo me Austrin, apo me Kroacin. Të gjitha këto janë leximet të qarta të një organizate e cila kupton shumë mirë se cilat janë trendet politike së paku në këto vënde. Dhe për këtë arsye, kjo lloj zgjuarësie, le të themi, dhe strategjie, në një mënyrë apo një tjetër, tregon që është një prapasken e bukur e politikës ndoshta, ose një regji e mirë e politikës, por unë nuk do t'a shterroja dot deri në fund këtë diskutim, se unë e di që ju do më thoni që jo s'ka lidhje politika me këtë fare. Mirë, pyetja është, si përzgjidhni antarët e Rotary në Shqipëri, në Kosovë, apo diku tjetër? Kush përfaqëson bordin e kësaj organizate ndërkombëtare në këto vënde? Dhe si përzgjidhen nga ju? Cili do ishte një kandidat, kush është profili një kandidati të Rotaryt në hierarkia apo në bordin dhe kush aderon aty? Së pari si që thash, kriteri lidhet me profesionin,
personat ose liderat nga fusha e biznesit apo nga aktivitetet e ndryshme në komunitet. The ethical standard is very important. Gjithashtu standardi etik dhe dedikimi ndaj komunitetit. Mund të thuhet se ka diçka lidhje me masonerinë, sepse nuk mund t'i bashkohesh Rotarit. Why this? Because pse ndodh kjo? Dikush garanton për aktivitetin tënd profesional dhe karakterin. I can say common maybe. Kjo është e vetmja gjë e përbashkët. Zhvillimi janë ato të Rotarit. Domethën ku fokusoheni ju? Cilat janë çështjet në të cilat fokusoheni? Edukim thatë ju, arsimim, por cilat janë çështjet që janë produkt konkret juaj në një vend si Shqipëria dhe Kosova? I didn't Ndoshta përkthimi s'është the issues I found here. Cilat janë jo, këtu ka shumë çështje. Cilat janë fushat në cilat juve zhvilloni tryezat e bashkëpunimit, projektet, ku jeni të interesuar më shumë dhe ku ndërhyni? Well, let's talk generally. Le të flasim në përgjithësi. Së pari, I would like that do të dëshiroja që gjithçka që rotarianët po bëjnë këtu ta bëni për përfitimin e komunitetit dhe nuk dua të flas me shprehje të mëdha, por për shembull dua që gjeneratat e reja të qëndrojnë këtu. Kemi programe që ndihmojnë fëmijët të rinjtë. Rotary Leadership Awards. Kemi çmime të Rotary Leadership. Kemi shkëmbime për studentët, sepse ato duhet shkojnë në vende të tjera për të mësuar. Të jetojnë në kultura të tjera dhe të kthehen. Programe exchange studimesh. Në cilat fusha dhe ku shkojnë studentët shqiptarë? Cilat raste kemi? First of all, if we talk about nëse flasim young up to 25 për të rinj deri 25 vjeç, kemi shkëmbime dhe një vjeçare, ato shkojnë jashtë, qëndrojnë në familje rotariane dhe studiojnë atje për një vitë, mësojnë gjuhën, takojnë njerëz nga vendet e tjera, dhe gjithashtu kanë edhe programe dyjavore, ku të rinë nga gjithë bota vinë dhe takohen dhe jetojnë në paqen. Gjithashtu kemi edhe programe profesionale, ato kanë filluar vitin e kaluar, gjë që është shumë e mirë. Profesionistët e rinë mbështeten nga Rotary, dërgohen jashtë për 3 muaj në disa vende ku mund të zhvillojnë veten nga ana profesionale, për të parë eksperiencat e tjera jashtë vendit dhe të kthehen. Këtë bëm në Rumani, dërguam një skuadër të plot në për të punuar me fëmijët me probleme me zemrën. Nuk e kemi këtë gjë në Rumani. Ishte një bashkëpunim ndërmjet shtetit dhe shoqërisë civile Rotary. Punuam për arsimin e tyre, ato u kthyen, ato firmosën kontratën me ne dhe për 5 vjet ato janë të detyruar të punojnë në Rumani dhe të shpëtojnë fëmijët në Rumani. Kanë ndërhyrë dhe në tërmetin në Turqi. Në fatkeqësinë e madhe të tërmetit në Turqi. Welcome. Of course, Rotary is, sigurisht, you know, once you are member in a Rotary club, sapo të bëhesh antar i klubit Rotary, je antar i gjithë klubeve Rotary në botë. Unë fola me njerëzit këtu, nëse dëshironi të bëni një projekt për komunitetin tuaj, thjesht më kërkoni t'ju vë në kontakt
other districts, me other, districtet të tjera, governor, me drejtues të tjera, sepse fuqia e Rotarit lidhet me numrin, me shifrat. Kemi 35,000 klube në gjithë botën. Mm-hmm. 35,000. Sa paguan një antar, sepse në pyetjet që unë kisha dhe shikoja në faqen tuaj të website-it, thuhet që antarët paguajnë për të qenë pjesë e këtyre klubeve. Sa paguan një antar për të qenë? Cila është pagesa antarësisë? I think mendoj se këtë vit Rotary International se tek Rotary International around $40 or something like this. Është paguar rreth $40 për person për vit, në vit. Ë? Në vit. Për year, për year? Yes. Në vit. Something like this. Po diçka e tillë. Ose 7-10, nuk jam sigurt. We receive every year which is kemi llogaritjet që bëjmë çdo vit, por nuk është shumë. Money is coming from donations. Parat vijnë nga donacionet. You know, in the moment you show to në momentin që i tregon njerëzve se çfarë po bën me paratë e tyre, ato t'i japin. Dhe kemi fondacionin e Rotarit, i cili është fondacioni më i lirë në botë. Koste administrative e ti është 3%. In the world, në botë nuk gjen një fondacion me një kosto administrative të tillë, sepse vjen nga ne, ne gjen partneret, Për programin tonë ndërkombëtar, Emporion, tani kemi partner, Bill dhe Melinda Gates, fondacionin e Bill dhe Melinda Gates, për një dolar që ne japim, ato vendosin $2. The Rotarians are doing Pastaj the Rotarianët bëjnë punë vullnetare në vendet më të vështira në botë, duke ju dhënë vaksinën fëmijëve. Mm. So it's a voluntary work plus është punë vullnetare. Emra të mëdha. Emra të mëdhenj janë të lidhur me Rotary International, Bill and Melinda Bill Gates Foundation. Është fondacion i rëndësishëm. Mirë, 1.4 milion antar, edhe $40 po tjetë antarësia janë shumë para në fakt. Në fakt, në ekonomi njëhet një koncept që antarësie madhe dhe pagese vogël është një oligarki gati për nga fuqia që kryon në oligarki në kuptimin një nga oligarkët e organizatave jo qeveritare. Dhe gjithmonë do t'ju po ju bëj disa nga cmime në fakt me këtë. There is not any secret. You can find nuk ka asnjë sekret, mund ta gjeni raportin financiar në website-in ton. Kemi 68 milion dollar kosto për vit si Rotary International, jo si Rotary Foundation. Janë gjërat të ndryshme, sepse duhet të trajnojmë liderët, duhet të ustojmë shumë. Sigurisht. There are many, for example, për shembull, your governors, you qeveritarët tuaj sapo zgjedhur do të shkojnë në trajnime të ndryshme. Of course, dhe kostoja për këto trajnime do të mbulohet. Duhet të shikoni që janë 550 drejtues në mbar botën që trajnohen, organizojnë programe të ndryshme. Për shembull, distrikti juaj është në fillimet e tij. Financial. Kemi një mbështetje financiare speciale. Ju i organizoni aktivitete që edukojnë Rotarianët dhe Rotary ju ndihmon me periudha juaj e qëndrimit në Shqipëri për të forcuar distriktin Kosovë-Shqipëri është një javë, 10 ditë, sa të qëndroni? So I just receive the appointment for the next year. Jam emëruar për vitin tjetër dhe uroj të jetë viti i fundit, zakonisht janë 3 vjet. Si mandat është 3 vjet, The Rotary International asked me Rotary International më ka kërkuar të qëndroj si këshilltar governor mandate. Gjatë mandatit të drejtuesit të parë, thjesht për ta ndihmuar nëse ka nevojë. So, some advices. Për ndonjë këshill. I was for
kam qenë përfaqësues i distriktit tim në këshillin për legjislacionin. Kjo është për parlamentin e Rotarit, i cili takohet çdo 3 vjet në Chicago. Për 2 vjet kam qenë përfaqësues, ndaj kam studiuar shumë, sepse nuk mund shkosh si turist. Nëse drejtuesi do të ketë nevojë për ndihmën time, ju do të jeni. Ai ka ketë mbështetjen time. Kemi arritur. Jam gjithashtu interesuar edhe të hap ndonjë biznes këtu. Do ta thoja unë këtë. Do ta thoja unë këtë sepse në CV-n tuaj ju jeni një inxhinier në fushën energjetikës, mos gabohem. Duket qartëzi që keni një përvojë gjatë në këto fushat energjetikës, të inxhinierisë dhe të disa fushave specifike që lidhen pikërisht me një sektor që duket që Bashkimi Evropian dhe të tjerë partnerë të rëndësishëm në Shqipëri po thonë që energjia është sektori më i rëndësishëm që do të guidojë hyrjen në tregun evropian të tregut shqiptar. Thënë kjo, unë jam shumë e kënaqur që distrikti Kosovë-Shqipëri juve jeni le themi drejtuese dhe përgjegjës për një distrikt të cilin e njihni mirë, sepse vini nga Rumania, të cilën unë e kam vizituar si student në vitet 90 dhe që 91 në fakt dhe që 92 dhe që ne shikonim si një hap para le themi Shqipërisë, e cila ishte edhe më e pazhvilluar sesa një vend tjetër ish diktatorial siç është Bukureshti, kryeqyteti dhe vendi ku keni studiuar ju dhe Rumania, por që e njeh mirë çfarë do të thotë ti jesh Ballkanas dhe të bësh le të themi bashk në një tryez disa Ballkanas për të njohur në mënyrë perëndimore. Gjithsesi, për ata që na shikojnë edhe sidomos të rinj që i ndjekin pak politikën, le të shpresojmë që do të shikojnë diçka më interesante duke naviguar tek faqja dhe website-i Rotary International, sikur edhe për ata të vlej ky emision që të klikojnë aty dhe të jenë vullnetar të disa nismave për të marrë ca rekomandime dhe për të qenë në një network më të mirë. Ndoshta ja ka vlejtur që ne kemi thënë disa gjëra që nuk patëm gjithë kohën për të shtjelluar që të gjitha, po besoj që ju i keni shtjelluar të gjitha në konferencën tuaj dhe unë ju uroj sukses edhe ishte kënaqësi që ju kisha. Thank you. Faleminderit.